A i ke pas që dojë së një vetë tjetër? Gjithëve na keshët kur t'jena me bu intro. E një herë shikojmë, një herë shikojmë Magoni, edhe qëta që kena një shqyrtim, kapitrat, e kena pra këtyne Monarchsave. Unë i kam green, green, green në ngjyra lojës, edhe vetë jo Mitrovica Li, edhe arti i ka ndorë Kafta, red. Kafta. Kuqe. Edhe që t'javë keni me pa shqyrtimin e këtyne, pra Red edhe Green Monarchs, unë e kam me bo shqyrtimin e Green Monarchs, pra Monarchsave të gjelbërta, ndërsa arti kom me bo jo shqyrtimin, po veç unboxing të Red Monarchs, unë e kam me vazhdu masani edhe në shqyrtimin e tyne. Mirë po, vazhdoj atash me Green Monarchs, t'ju tregoj ma shumë se çka kanë interesant këto, masani arti vazhdon edhe të Red Monarchs. Kështu që, vazhdojmë. Vazhdojmë. Mëso magji nga Gongoshi. Arti e pat një ide këgja interesant që me bo unboxing njëjtën kohë, pra gjithë çka keni me pas njëjtën kohë. Unë e qatë folje për Green Monarchs, ka me thonë edhe arti për Red Monarchs. Ka me bo arti për Red Monarchs, në fakt. Kështu që, në këta një kena green, në këta një i kena red, kështu që keni me pas se cilin sen se çka kanë. Për Green Monarchs, në ftyrë, e keni pra njëjtë si të Blue Monarchs, që ato që i kom bo shqyrtimin para një vjete. Linkën e kom në description, kështu që shkoni në description nëse doni me pa shqyrtimin e Monarchsave original. Ndërsa këto Green Monarchs janë pra në fytyrën e njëjtë. Edhe mos u gota. E kena fytyrën e njëjtë, edhe që shkruan "High quality playing cards made in United States of America" në fytyrë që shkruan, edhe pra këto senet e zakonshme. Mrapa sajna është back design. Pra back designin që shini ka e shini, e kanë pra të njëjtë, si njëjtë si blue edhe si ngjyra tjetër, si green ose si pra red. Ndërsa te stampi e kena ndryshe, unë e kam këta vulën e kuqe, ky ka vulën e bardhë. Kafta. E bo. Që te poshtë, pra poshtë sajna, i kena pra barcodin edhe made in Las Vegas by Theory 11, janë prodhuara prej Theory 11. Anash është "high quality playing cards" në anën tjetër, që janë prodhume prej USPCC-s. Nëse lexoni mrapa, shkruan njëjti sen si te Blue Monarchs, që është "De duobus malis minus semper eligendum", që do me thonë në dy të këqija më pak e keq është gjithmonë më e mira. Edhe në anën tjetër shkruan "Made in United States of America", është e bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe që kjo është pra kutia. Që kjo është pra kutia, edhe tash vazhdojna me hapjen e saj. Varë Vetë. A be je krejta? Në që? Hajde se pe je kujta. Edhe që me i kena këta. Ta shkrej që apojna është stampin, veç e i kom ka dal dale. Ka disa njerëz që i jepin stampin si njëjtë si sealin, e që ky njëjtë, op, op, crap. Që të e qele mira, ej, që ta shumë jam gjeles që Red Monarchs po duken më mirë se. Veç mos u god, mos u god, mos u god, mos e qenë, mos e qenë. Ish nejse, që kallëzoj që vërshkruan këtë nal? Vërshkruan, Që ka vërshkruan këtë? Sërsa Trova. Serka Trova. Nuk e di, po do të na me Google racën. Ros. Nejse. Që e qela ano. A kanë të njëjtë? E, njëjtë janë. E, njëjtë. Jo. Qëto është? Që kjo po ma nalë shumë. Edhe për e unë e thëjti, ja. Ti sa më veç thëj. Okej, ma në fund e qeli arti pra këtë Green Monarchs, ka përfundu kjo tash, që shpo e shenin paketim, shkruan Serka Trova, ndërsa mrena është pra dizajni brendshëm, është pra me ngjyrë, nuk është bardh standard, mirë po që shene e ka pra i mbaz këtë shpatën me dy mbajtëse, Spota. Spata, edhe tash i qelëm. Edhe i qelëm ka dalale, edhe të dyja të kanë xhokerin poshtë. Do me thonë, këtu poshtë janë dy xhokera, cilat i lojna këtu. S'pi kthejnë njëra. Ja, s'pi kthejmë njëre, po folëm këtu. Te back design është krejt gjelbër. Hajde t'ja nisëm me back design, kthej. Qëre te back design këtu. Qëre këtu janë krejt gjelbërta. Edhe këtu janë krejt red. Që po shetë që kom slide më. Ndërsa të shpërndarja që shpërshini, që po shpërndan po mirë, ka një kualitet këgjatë mirë për shpërndarje, ose për... Well, që shumë, nuk po di, e kam njën shumë të rrëshqitshme në start. Nejse. Të shkojna tash te front design, se back designin e ka njëjtë, pra njëjtë kjo është shpat, ky druni me këto me këtë gjarprin që sillet edhe me dek. Okej, poshtë i kanë dy xhokera të njëjtë, ngjajshëm me shpinë njëjtë, pra shpina është e gjelbërt. I kanë letrat prej pikës që kanë dizajnin e pikës, pra dizajni i pikës është i njëjtë, edhe vazhdojmë pra krejt, ftyrat, ndërsa te gjanari, qika edhe krali, e kanë me ngjyrë ari me ngjyrës të verdhë, edhe masanej, vazhdojmë. Gjyra kanë dallim? Jo s'kan dallim kurrgjë, veç ngjyra e shpinës. Masanej, mas kësaj vinë diamantat, që janë krejt njëjtë. Vinë masanej detelinat. Edhe në fund zemrat, normal si radhitje e new. Edhe këtu i kena dy letra të reklamimit. Edhe unë, mu më kanë qëllu dy letra të reklamimit, artit i kanë qëllu një letër reklamimi edhe një double backer. Nuk e di pse është ky sen, po disave i vjen me double backer, dikujna i vjen me pa që i piruet ke shumë e mirë. Nejse, mu më kanë ardhë dy letra reklamimin, ndërsa artit i ka ardhë një letër reklamimi edhe një double backer, që është pra letër me dy shpina. Është një letër interesant, që kur kujt ja jepi dikujna një dek, kur e gjenë rastisht letrën e reklamimit, letrën Plus. double backer, e shohin se po interesant që është me dy anë. Shumë i vjen interesant dikujna që është double backer, po është shumë e rëndësishme në magji. Që kjo është për kanë dizajni i Monarchsave. Tash vazhdojna te kualiteti. Te kualiteti i sajna, kualitetin e kanë shumë, shumë të butë. Në fakt edhe Monarchsat janë prej atyre letrave që qëndrojnë shumë gjatë për si kualitetin që e kanë, nuk bon wear off shumë larg kështu. Mund është me i përdor shumë gjatë edhe janë shumë të ndjehen mirë në dorë. Që kjo është pra seni. Hajde bënë një riffle? Sa s'më pe bëj mirë. Që e qa ajo, kjo ma mirë. Pra për nga ndjesia në dorë janë letra shumë mira, shumë mirë ndjehen në dorë, ndjehen tamam profesionale. Ndërsa për nga gjërat sene tjera, për magic moves, për slide-at magjisë, të shkojna një ka një, që për ja u kallzoj disa lëvize. Për pinky count janë shumë mira. Hajde bëjmë pinky count, a? Ejse. Pra për pinky count janë tepër të mira. Për lëvizjet tjera, për shembull për palming e gjëra tjera, edhe për ato janë shumë mira. Edhe masanej, për gjëra tjera, qysh mundesh me bo, për shembull, na i spread. Shpërndan shumë, e shumë bukur, e kanë qyshin shumë të mirë për me bu naj shpërndarja, po e shin edhe vetë, si qëfar ndjesi e kanë kur pra shpërndan. Masnej për cardistry, shkojna në cardistry edhe të bëni një shadhe. Bravo, e dhe të e kemi mësu shadhen, që do me thonë është lëvizje shumë e lehtë. Edhe pra të shadhe e patë edhe vetë, ndërsa për lëvizje tjera të cardistry, që shpo ishin edhe vetë për fans, Oh. edhe që ajo masnej për spring, ana këtë bëjnë spring, për spring, ruffle, masnej që ka, për se cilën sen, janë shumë të letra të mira edhe për cardistry edhe për magji. Oh, më shqetën qëto se shumë të reja. Air cushion. Air cushion finish e kanë, pra, materialin e tyre, ndërsa stokun e kanë të kualitetit lartë. Për lëvizje tjera, një me jam ka bëj color changes me dy gjokera, që zvere dallimi e që kur e bën color changing. Nejse, që kjo është pra seni i parë. Pra, që kjo është edhe jo seni i parë, po që kjo është nashta gjithë shka që kjo është thonë. Dallimi prej Blue Monarchs edhe Monarchsave këtyre këtu është për nga ngjyra, edhe që është po e shin edhe vetë, që kjo është pra shumë i ka i livri tripodin artë. S'ka me të marrë më kërë në për video. Edhe që kjo është pra Red edhe Green Monarchs. Nuk po di më që ka me thonë ma shumë për to, veç Monarchs edhe unë i pëlqej kogja shumë për nga kualiteti i tëne. Për shkak se kanë kualitet shumë të mirë, shumë mirë ndjen në përdur. Edhe që edhe arti po bën fans me to, që do me thonë nëse arti bën fans me to, dije që janë kogja të mira. Oh. Kështu që qëto janë pra për Monarchs, edhe tash nëse doni me i ble këto letra, ko me lon pra link në description, po që po ju kallëzoj që tash një ka një për to paka shumë. Edhe që kjo ke shqyrtimi i Monarchsave, paka shumë u koni shkurt, nuk isha thoni shkurt, po nuk u konë shaq në detaje, për shkak se e ku më shqyrtu edhe një herë para një vjete, pra këto letra, bile ma shumë se të një vjetë, edhe muna me thonë që janë letra që ndihen dorë shumë mirë, edhe janë shumë të qëndrueshme. Artin e veta më janë që nga ndihen në dorë është ka dhëtë shumë mirë, kështu që s'keni që e vetni për menimin jo profesional tina. Edhe pirueta është ka bën këgja mirë, vajtë bëni një artë në kamerë, se s'po që. A s'po shoh? Qëto e ki bunja 3-4 sekundë, ne, e qëto e. Jo. Jo, është tash, qa u bu bashkë kur po të këshyrin krejt. Nejse, pirueta është ka bën këgja mirë artin. Unë të bëj një morning. Gjë. Edhe që kjo është para shumë për shqyrtimin e tyne. Ku mundeni me i ble? Mundeni me i ble në eBay, Amazon, pra këto rrjete që ko me i lon disa linka në description, edhe njëjtën kohë ko me lon linkun e Theory 11, pra prodhuesve të këtyre letrave, ko me lon në description edhe jo mundeni me i ble këto letra. Edhe i sugjeroj shumë, nëse keni mundësi me i marrë këto letra, i sugjeroj tepër shumë se kanë gjithçka që i vyn një magjistari ose një kardisti. Kështu që qëto janë çka kisha thonë për këtë sen, edhe që kjo është, kështu që shihemi deri në javën tjetër me trika edhe shpjegime të reja.